Përshëndetje nderuar miq, ditët kanë kaluar, jemi takuar sërish në rrëfimin tonë të fundjavës, ku sërish edhe këtë javë do të jetë i ftuar një personazh mjaft interesant, nuk do t'ja zbuloj cili është, do të shikojmë një foto të fëminisë tij për ta prezantuar më pas. E pra pikërisht kjo është fotoja, ku i ftuari im është ende i vogël, është së bashku me vëllezërit e tij dhe me babain. Ata që e njohin në fakt e kanë pikasur, tiparet e tij nuk kanë ndryshuar as pak. Të nderuar miq, kam kënaqësi së bashku me ne në studio do të jetë sot Auron Tare. Kënaqësi që jeni me ne. Auron, ju jeni drejtori i agjencisë kombëtare për mbrojtjen e Bregdetit, por ne ju njohim në fakt si një personazh mjaft të dashuruar me trashëgiminë kulturore shqiptare, me pasuritë nënojore shqiptare, të apasionuar shumë pas historisë. Pasionet tuaja. Me sa duket më vjen mirë që më njihni nga pjesa e pasioneve dhe nga puna. Edhe puna, absolutisht që edhe puna. Por keni qenë gjithnjë aktiv në mbrojtjen e pasurive kombëtare. Do t'ju çojmë në fëminin tuaj të largët, do të rikthehemi pas në vite, pikërisht ndoshta edhe te kjo foto, ku jeni së bashku me vëllezërit tuaj, ju jeni lindur në qytetin e Tiranës, paçka si origjina juaj nuk është nga Tirana. Po, në Tiranë kam lindur, sigurisht. Babai gjyshrit tuaj janë nga Vlora? Jo. Nga? Janë nga një zonë nga jugu që quhet zona e Kurveleshit, pra shmalësia ose malësorët e jugut. Është një zonë interesante, është shumë e bukur, me plot histori. Do të rikthehemi paksa tek gjyshi juaj, i cili jetoi për shumë vite në Amerikë dhe në vitin 1920 në mos gaboj është rikthyer në Shqipëri për të marrë pjesë së bashku me bashkëdhetarët e tij në luftë. Ka qenë stërgjyshi. Stërgjyshi? Është rikthyer këtu për të marrë pjesë në luftë së bashku me bashkëdhetarët e tjerë shqiptar. Po, sepse paktën nga ato që un kam lexuar ose kam gjetur për kënaqësinë time, në atë kohë Vatra dërgoi disa njerëz që vullnetar ishin dhe ata që ishin nga Korça erdhën me atë bandën e famshme të Vlorës, bandës së Korçës të Vatrës. Ndërsa këta që luftonin ishin zakonisht nga Tepelena dhe nga Vlora, pra ishte ajo ndarja e prioriteteve. Kështu që me sa duket edhe ai ka qenë pjesë e këtij grupi që kanë ardhur pra për luftën e Vlorës, sepse në fakt diaspora në Amerikë në atë kohë ishte shumë aktive, pati shumë përpjekje si në disa për konferencave të rëndësishme të kohës për ndarjet e territoreve shqiptare dhe sigurisht duke qenë në Amerikë ishin dhe më të kënduar, më të mirë informuar dhe kuptuan rrezikun e madh që mund t'i vinte një ndarje të kufirit në Vlorë, pra marrjes së Vlorës nga Italia së kohë dhe sigurisht reaguan në mënyrën më interesante të mundshme, pra duke dërguar vullnetar. Megjithatë një ndjenjë dhe dashurie shumë e fuqishme mund të bënte që të lije Amerikën dhe të vijë të luftoje për vendin tënd. Po, në atë kohë, shiko, njerëzit kanë pasur, pavarësisht se largoheshin për qëllime të ndryshme ekonomike në përgjithësi, kanë pasur shumë të fortë lidhjen me vendin e tyre, me vendlindjen, kanë pasur një krenari për një vend i cili edhe paksa i varfër për kohën ka qenë i bukur, pra ishte një vend i bukur dhe unë mendoj që dhe pjesa e bukurisë natyrore ka qenë dhe ajo pjesë atraktive madhe që ata ishin kaq lidhur me vendin e tyre, me pjesën e historisë etj. Sot ka ndryshuar paksa sepse ne e dëmtuam shumë edhe peizazhin, edhe her pas here edhe nuk gjen më atë bukurinë e natyrës, ose nuk e gjen më siç ka qenë. Kështu që është paksa problematike kjo pjesa e lidhjes. Për shembull, kur vjen në Tiranë, ti do të shikosh vendin ku ke qenë i vogël, se gjen më. Rrugisat ku ke luajtur, ndoshta. Se gjen më dhe kjo nuk ke më dëshirë, pra si thua, nuk e gjen më veten tënde, nuk është në qyteti që ti je rritur, dhe kjo të bën më të ftohtë, më të largët. Nuk është se kam një dëshirë të madhe të rinë në Tiranë, e cila për mua Tirana është e huaj, nuk është Tirana që ne u rritëm. Kështu që mendoj që kjo i ndodh shumë njerëzve të cilët kanë ikur, dhe kur kthehen këtu nuk e gjen më qytetin e tyre dhe janë të ftohtë, janë me distancë. Ndalemi pak pikërisht tek kjo Tirana atyre viteve ku ju keni qenë fëmijë, ku luanit me shokut tuaj, me vëllezërit, ku babai juaj u merrte gjithnjë me vete gjatë stërviteve që ai bënte dhe në një farë mënyrë ju edukoi edhe ju që të merreshit me aktivitet fizik,
E mbani mund Tiranën e atyre viteve shokët tuaj? Po, ka qenë Tiranë shumë e bukur, ndoshta duhet këtë qenë dhe më e bukur, po kur unë fillova të orientohem në Tiranë, mbaj mend disa pika orientuese që ne na kishin lënë më të mëdhejt, pra që në ato pika nuk kaloja dot më, deri aty ishte kufiri si fëmijë, që se unë jam rritur në, si thoshte, të dy gjyshrit, edhe gjyshrit një palë të gjyshrave ishin tek florat, e pasqyri flora, pra ishte lagje shumë interesante aty, dhe pjesa tjetër e gjyshrave ishte tek shkolla e bashkuar, kanë qenë ca vila italiane shumë të lezetshme, do ka qenë një, tani kur e mbaj mend unë, ishte organizuar shumë bukur, siç dinte organizojnë italianët, në ato vilat kuadrate me ato baçet plot me trëndafila, me ullishte, kishte një ullishte të madhe mbrapa, që ne shkonim Dhe hapësira pafund. Hapësira pafund. Nuk ishin pallate që të merrnin frymën. Fëmia ishte i lirë, të vraponte kudonte, me çelësin qafë, që shkonte kudo dhe ishte, ka qenë fëmijë shumë interesante. Për shembull, vitin e vera, vaps, kishim ku të shkonim të lashim, po mundoheshim që t'i bashkangjiteshim atyre më të rriturve që të shkonim te lumi, për shembull. Rezervuarët diku. Rezervuar jo, po te lumi ka qenë si më atraktive ajo vendi i larjeve. Pastaj fëmini shumë interesante, aty shkollë te pasqyri Flora, aty te pallatet kishim gjë interesante se ishin koranët. Një nga shkallët tona ishin koranët, nëse duket të ambasadës. Kështu që kishim dhe shok ndërkombëtar. Kishte filluar të krijonit lidhje me. Shumë interesante. Ata jetonin me shqiptarët, nuk ishin shumë ata. Ishin bërnjëshme ju. Jo, jetonin me kalamajt nuk kanë problem. Aty pastaj ka qenë shtëpia e xhepajve, një shtëpi shumë e bukur, që fatkeqësisht u bë pallat. Pa aty ka qenë shkëlqim në çim xhepa, më i madh se ne. Po me të vllajën unë kam qenë shok fëmijë që lozëm aty. Edhe mbaj mend atë oborën shumë të bukur, me gur, me carac, me pus, siç e kanë Tiranësit e vjetër. Ai ka qenë një zonë që ne shkonim vërdall, lozëm atje. Aty nxirrni të gjithë energjitë. Aty lozëm aty. Vraponit ndërsa pafund, kur vija pastaj besoj. te gjyshit te nga shkolla e bashkuar, aty kishte pafund këtë studio për shkak ka qenë kufiri që ne kishim fundi i Tiranës, do të thoshim ashtu. Vinin këtej fusha pafund, gjelbrim pafund, ullishte pafund, kishte shumë, ishin si më të lirë këtej, ishin më të bënim lloj-lloj gjërash në krahasim me shokut e tu, ke qenë një fizik shumë më i zhvilluar që atëherë? Po, kam qenë. Bie në sy, më i gjati. Po, isha më i gjatë. Isha më i gjatë. Të pëlqente të merreshe me sport që në atë kohë? Nuk e di, nuk mund ta them, ne lozim si të gjithë tjerët. Për shembull mbaj mend që kisha mësolli babai nga Kina një top, dhe unë isha përcakohesha më i kërkuar i lagjes. Donin topin. Po, se vinin gjithë kalamajt e topi. Pastaj ne kishim, ndoshta ishim nga të vetmet familje që kishim televizor, dhe mbaj mend që e gjithë lagja vinte shikonte ndeshjet e futbollit, kam qenë i vogël në atë kohë, mbaj mend balkonin e kështu që vinin gjithë shikonin. Pra ishte një tjetër Tiranë, ishte një tjetër, si thua, jetë shumë e bukur. Ndoshta me më shumë pak mundësira, po më solidar me njëri tjetrin. Çdo fëmijë e kujton fëmijën e tij çdo njeri e kujton fëmijën me nostalgji, po unë mendoj, duke krahasuar me sot, që ishte një Tiranë shumë më sociale, shumë më përbashkët. Televizor, imagjino një familje për X pallate që mblidheshin gjithë kalamajt shikonin, ose në një film që shikonin zakonisht gratë, një film të Jugoslavi që shikonin në atë kohë, ose këto ndeshjet e futbollit që mblidheshin gjithë të rriturit që shikonin ndeshjet. Pra ishte një frymë komuniteti shumë interesante, e cila ka vdekur tashmë. Nuk është më kjo frymë. Dhe dashur ndikoi edhe në edukimin. Patjetër, sot për shkak të pallat nuk i di më kë ke komshin, sa në atë kohë ishin dyert e hapura, hynin dilnin. Pra ishte një periudhë shumë interesante për një fëmijë, kjo bie shumë në sy sot me
me pjesën sociale që ndodh tek fëmijët tanë tashmë, të cilët kanë vështirë të gjejnë shok, kanë vështirë të jenë kaq social sa ishin me diku. Për shembull, para ca ditësh frynte erë dhe unë i mora kalamajt për balona. Edhe ja u tregova se nuk më besonin, që ne në atë kohë i bëni vetë balona dhe donte 2-3 ditë bëj një balon, se duhet prekë kallami, duhet gjetur spango, duhet gjetur kjo dhe. Sot për shembull shkoni gjen balonat tek dyqani i lagjes, të gatshme, të Aronakina. Fëmijët nuk e kanë kënaqësinë e përgatitjes nga duart e tyre të asaj gjës. Domethënë mungon gjithë kjo pjesa e ka bërë interneti ka bërë vetën me shokët lagjes e tjerë, por edhe diçka të thjeshtë që është pjesa e balonave. Pra, me sa duket brezi në brez ka një distancë shumë të madhe dhe drejtim shumë të kundërt me mënyrën se si rriten. Ka evoluar shumë në fakt. Ndoshta diku për mirë, diku për keq. Nuk e themi dot. Ndoshta arti do të tregoj, por fakti që fëmijët janë më asocial për shkak të internetit, të televizorit e tjerë, është një fakt tashmë ky i njohur edhe i pranuar nga shumë ekspertët të fushës. Qartë. Shokët tuaj fëminisë? I ruani ende lidhjet me ta? Po, ka disa sigurisht, disa janë rritur, disa pastaj mbas 90-s shumë ikën. U shpërndan me disa ende takohemi, më tepër me këta që kemi kaluar pjesën e, si thua, nga gjimnazi këtej, pra ku jemi më të formuar, që kemi lidhur miqësinë apo kemi bërë gjërat përbashkëta në kuptimin e atyre pjesës së shkollës, kështu që po disa ishin pikërisht ato miqësitë e sinqerta, të cilat me sa duket e kanë ruajtur shoqërinë. Patjetër. Të njëjtë. Në atë kohë ishin miqësi të cilat nuk bëhej fjalë për lidhje interesi. S'kishte interes, nuk kishte ndonjë arsye përveç se kënaqësisë që ti ndjeje tek shoku jot dhe besoj që disa prej këtyre miqësive, si të gjithë të tjera, sigurisht ruhen edhe miqësi takohesh rrallë, po prapë janë miqësi me të vërtet shumë të fuqishme dhe shumë të mira. Dalemi pak tek babai juaj, i cili ka qenë një atlet, ka qenë një kampion absolut në hedhjen e diskut, dhe nuk e di nëse dëshira dhe pasioni juaj edhe njërit prej vëllezërve tuaj erdhi pikërisht nga që ju doni të ndiqni shembullin e babait tuaj, apo erdhi në mënyrë të rastësishme, babai u imponua? Unë mendoj që babai na drejtoi drejt sportit. Mendoj që ishte nga vendimet më të mira që ai ka marrë ndaj nesh, duke na orientuar drejt sportit, sepse në atë kohë sporti të mbante larg problemeve të ndryshme, por si sot që është absolutisht mos e domosdoshëm sportit tek fëmijët, vetëm për pjesën e shëndetit, por pjesën e futjes në një botë tjetër, një botë e cila ka pastaj nëse je i talentuar dhe nëse ti e përballon atë lloj bote, pastaj të hap fusha të mëdha, të cilat kanë sfida dhe kënaqësi pafund. Megjithëse në atë kohë që unë dhe im vlla u futëm në sport, si thua, sporti ishte i limituar në pjesën, domethënë ti do ishe një sportist shqiptar, nuk do ishe një sportist ndërkombëtar, pra se s'kishe mundësi të ishe. Megjithatë, e gjej kënaqësinë. Megjithatë, sigurisht, jo vetëm kënaqësinë, por kishte edhe privilegje, sepse në atë kohë sportisti ishte i privilegjuar në çdo drejtim. Megjithatë, unë në atë kohë mendoja gjithmonë që ne do të kishim fatin të luanim jashtë. Nuk e di pse unë kisha këtë besim, por për një arsye apo një tjetër, unë mendoja që do të vinte një kohë që ne do të luanim dhe jashtë, dhe në fakt parandjenja ishte e drejtë. Sepse ndodhen ato që ndodhen dhe do të gjithë sportistët pastaj kush ishte i aftë ju dha mundësia për të bërë jashtë. Baba ju merrte gjithnjë me vete kur ai stërvitej? Zakonisht po, në mëngjes sidomos, aty tek pjesa tjetër. Sa diferencë keni vllai nga vllai? Pak vite kemi. Jeni afër. Dhe aty te Zoguzin, kur ne rrinim në atë kohë pastaj,
me gjithë zona e njifte, që dilte i madh në mbra. Te fusha aviacioni, në të cilën nuk shkojmë më, sepse s'ka më fushë aviacioni, pra se thua të gjitha ato kujtimet fëmirisë tek shkolla, tek shkolla mjekësisë sportive, pra të strukturës, dhe gjithë fushat mbrapa nuk ekzistojnë më. Ka mbetur një kujtim tash. Edhe është, prandaj them që pse peizazhi, qyteti, fshati, pse është shumë i rëndësishëm në formimin e njeriut, sepse ti kërkon gjithmonë ti kthesh fëmijës tënde, dhe kur ti nuk e shikon më atë, bëhesh i distancuar, ndoshta jo agresiv, po i distancuar dhe nuk ke më interes ti rikthesh atij vendi i cili ekziston vetëm në kujtesën tënde. Kështu që dhe unë tek fusha aviacioni nuk kaloj më, s'kam asnjë lloj dëshire. Nuk ju lidh më asgjë me të. Përveç se thua keqardhje, që gjë e vendi bukur atje është shndruar tashmë në një zonë me beton, me pallate, por atje në fakt ka qenë një pjesë e mirë e jetës të fëmirisë, të kaluar duke vrapuar çdo ditë, duke njohur disa nga sportistët më të mirë të kohës, në atë kohë aty vraponin gjithë. Cilës stërviteshin paralelisht në babain tuaj? Klubi Partizani apo dhe klubi Shkëndia në atë kohë ishin aty, bënin vrap, kishte edhe sportistë tjerë që jetonin diku aty afër, kështu që ajo pista e famshme e aviacionit ishte një vend takimi për gjithë sportistët e mëdhej, ku ti si fëmijë shikoje, i prekje, i takoje, i flisje, dhe ishte një vend takimi jashtëzakonshëm, plot me kujtime shumë të bukura. I mbani mend marrëdhënien që kishte babai juaj me kolegë të tij, se si ishin, si shkonin me njëri tjetrin? Babai, shko, si çdo vend edhe sot edhe atëherë ka pas ato problemet e veta, bryllat e veta, misi i madh në sportin e tij ishte absolut. Ishte kampion absolut, nuk ishte pretendent të tjerë. Nuk ishte asnjëherë, por jetesa në komunitet të caktuar si klubi Partizani krijonte ato probleme, xhelozitë e veta. Kishte unë e dëgjoja her pas here, kështu kishte probleme të ndryshme. Ndoshta sot mund na duken pak si thua të parancishme, por që në atë kohë ishin të rëndësishme. Dhe kishte klubi Partizani, klub legjendar në atë kohë. Kishte figura në fakt. Kishte figura të jashtëzakonshme dhe ashtu siç kishte shumë gjëra të mira, njerëz shumë të mirë etj, kishte edhe pastaj njerëz i leqar, kishte njerëz të cilët donin përfitonin, apo njerëz të cilët ishin diku dhe me arsye të ndryshme donin të shkonin pak përpara, si kudo. Përveç babait tuaj, kishit ndonjë idhull tjetër nga sportistët e asaj kohe? Po është pak e hershme të kesh idhull në atë kohë të sportit. Akoma s'kishit filluar që të krijonit. Shikonin futboll, shikonin basketball, shikonin këto tjera, por nuk është se kishin në përgjithësi ti shikoje futbollistët e huaj dhe aty e kishe qefin. Këta tanët nuk të ngronin shumë në kuptimin e. Nësa ku shikoje, sepse televizori në atë kohë për ne ishte një dritare e botës, dhe të shikoje dikë që loste futboll në atë kohë, ishte një planet tjetër, dhe ti nëpërmjet ishte periudha e Maradonës, mos gaboj, apo shumë më herët Pele? Jo, Pele është përpara me, unë kam qenë në kohën e Harry Han, për shembull, holandezët famshëm, Cruyffi, këto. Dhe ti shikoja ata ose të identifikoje veten me ta kur lozi me kalamajt, ishte një gjë e madhe, kështu që më tepër idhujt ishin tek pjesa e huaj e sportit. Ndërkohë kemi paralelisht edhe shkollën. Kishit marrëdhënie të mira me shkollën, kishit ndonjë lëndë të veçantë përveç sportit që e vërtet e donit? Unë si në shkollë të përpara të mesme, shkollën fillore, 8 vjeçare, si në shkollë të mesme, kam qenë absolut në histori, gjeografi, edhe këto lëndët. Ju pëlqenin lëndët shoqërore më shumë se lëndët eksakte? Pjesën tjetër, pastaj matematik, fizik, etj, kimi, kështu çaloja në disa çaloja edhe shumë. Edhe kishe një diferencë të madhe me notave, notat shumë të mira në këto lëndë, edhe nota jo shumë të mira në këto lëndë të tjera, kishe një diferencë, kështu që nuk më të rishnin, kisha qef. Kishit filluar me sa duket i tregonit prirjet tuaja, se nga Po, kisha qef, kisha shumë qef, në histori unë isha absolut, lexoja shumë libra, ndoshta ndihmonte.
Ndërkohë ishit dhe në shkollat në klasat sportive të shkollës. Po, Ju për basketbol, edhe vlla, basketbol ka qenë vlla. Të dy në basketbol? Edhe basketbol filloi, pastaj kaloi në futboll. Pastaj morën Megjithëse mësuesi i tij i parë i basketbollit, ju lut atëherë babait, tha mbajmë basketboll se është talent. Në fakt ishte shumë i mirë i vlla basketboll. Me sa duket ka qenë i shkruar fati, që ai bëj futbollist. Po në fakt karrierën e filloi në basketboll. Qartë. Të dy kemi qenë tek Avni Rustemi si fillim, pastaj unë shkova tek Emin Duraku, sepse aty kishte basketboll. E kishit pak sa larg nga shtëpia tash më? Kishim, po, shkoja ishim 3 shokë që shkonin me autobus bashkë, ktheheshin bashkë, ose disa herë edhe në këmbë. Ishin çik larg nga 21-shi, po. Megjithatë ja vlente sakrifica. Ja vlente, po, se shkonin për basketboll. Do ishim, si thua, u fut ajo pjesa e tash më bë pjesë e juaja, nuk pjesa e ndaheshi dot. basketbollit dhe do ta vazhdonim, kështu që ishte pjesë e detyrueshme. Erdhën, kalonin vitet, erdhi koha që duhet shkonin në shkollë të mesme. Zgjodhet një shkollë të mesme të përgjithshme, një gjimnaz apo një shkollë tjetër? Jo, nuk zgjodha, më çuan te shkolla Sërbej. Të çoj babai në fakt. Ai donte që të bëhesh i ushtarak si ai? Po, si duket është tradita e familjes. Mendoj që aty unë isha në fakt si fëmijë prap. Edhe ndoshta aty ndoshta mendoj që edhe ka qenë arsyeja edhe fëmijë trezavaç, bënit prapësira nga smoni. Po, në lagje kam qenë problem. Po, në atë kohën e përjetova pak sa si problem shkollën, por në fakt mendoj që ka qenë gjë më e mirë për mua. Disiplina në fillim ju jo vetëm disiplina, ishte një tërësi vlerash që shkolla Skënderbej dhe më vonë shkolla e bashkuar t'i jepte. Jo vetëm mua, po të shikosh për shembull në përgjithësi ata që kanë qenë në atë shkollë, po të shikosh dhe sot që janë në pjesën e jetës, janë njerëz korrekt. Rrallë dëgjon për shumë në një ish ushtarak korruptuar. Rrallë dëgjon në një ish ushtarak i cili ka probleme në shoqëri. Pra në përgjithësi kush ka qenë atë shkollë, ka marrë një sens shumë pozitiv për jetën, për vendin. Unë kam thënë edhe një herë tjetër kur më kam pyetur për këtë shkollë që fatkeqësisht dhe fatmirësisht për ne, po fatkeqësisht në atë shkollë na u indokrinua fakti që ne ishim përgjegjës për vendin. Dhe ne jemi rritur me atë përgjegjësi. Pavarësisht se mund të kemi ikur nga Shqipëria, pavarësisht se dikush nuk është njeri që është publik apo që kontribon në çështjet publike shqiptare, pra ajo shkollë na dha një përgjegjësi që ne ishim pra ne studentët e asaj shkolle, dhe si përpara nesh, si mbrapa nesh, na u dha kjo lloj edukate që ne ishim përgjegjës për vendin. Në një mënyrë do kishit në dorë fatet e vendit, dhe do kishit fatet e vendit, po ishim përgjegjës, dhe ishim të përgjegjshëm pra për çfarë do ndodhte për vendin, ne ishim një grup njerëzish të cilët kishin përgjegjësi për këtë vend dhe shpesh herë po të shikosh për shembull njerëzit që kanë qenë në atë shkollë, pra studentët e asaj shkolle, e kanë këtë, pavarësisht se mund mos jenë në rolet publike që kanë vendimarrje, por personalisht e vuajnë pjesën e problemeve të Shqipërisë, probleme të ndryshme, po ti takosh. Po, për shembull takoj ish shok të mi të shkollës, për shembull dhe edhe kur nuk kanë fare lidhje me pjesën e pushteteve, përsëri e vuajnë çështjen e asaj që ndodh në shoqëri, kështu që mendoj që kjo shkollë përtej indokrinimit ideologjik të kohës, ishte i pashmangshëm. Ishte i pashmangshëm. Ishte një si thua shkollë solide e formimit të njerëzve me personalitet, njerëzve të cilët nuk kanë frikë të flasin, nuk kanë frikë të ballafaqohen me sfida të ndryshme. Dhe unë e kam thënë do ta them edhe një herë që është fatkeqësi që Shqipëria mbas 90-s nuk u administrua nga kjo klasë njerëzish, të cilët do ta kishin bërë mendoj unë më mirë qeverisjen apo administrimin, se qeverisja është fjalë e madhe, po administrimin e këtij vendi do të ishte më mirë, them unë. Do të ishte më të përgjegjshëm për vendin. Ne do të mbetemi sërish tek shkolla e mesme, pasi janë vite të bukura, të vështira në fakt,
por do të bëjmë një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish. Publicitet. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë, nderuari miq, jemi me Auron Tare, pikërisht në vitet shumë të bukura të shkollës mesme, ku çdo kush i ruan fort në memorien e tij. Janë vite që unë e thash edhe pak më parë, janë të bukura me shoqëri, me disiplinë, me kërkesë llogarie shumë të madhe. Ju tha që ata persona të cilët kanë mbaruar atë shkollë janë vërtet persona të përgjegjshëm, të cilët me sa duket mendonin se do të kishin fatet e vendit në dorë, por unë mendoj që edhe përzgjidheshin paksa këta persona që shkonin aty. Nuk është se ishin rastësisht pikërisht këta persona kështu të mirë formuar, të edukuar. Në atë kohë kishte një lloj gare, një lloj kompeticioni për të pranuar në këtë shkollë. Pra nuk ishte shkollë e hapur për gjithë. Kanë qenë shkollë e cila vinte nga familje të besuara të kohës, pra njerëz që kishin probleme biografi, me mesatare të lartë, njerëz të cilët kishin një rekomandim të caktuar nga zonat që vinin, por e duhet ishin të gjatë. Po, kriteret fizike po patjetër. 1.55. E mbaj mend që unë kam pas një shok i cili kishte si duket miq të mjaftueshëm që e futën në shkollë nën 1.55. Nuk i kapte dot kriteret. Nuk e kapte dot, por me sa duket u fut dhe sa që shkonin bashkë në kinema, unë e fusja kapodës që t'hyni me një bilet. Vazhduat të mbeteshit pak sa ideali trazovaç edhe shkollë mesme? Ai vazhdon është takojmë herë pas here dhe gjithmonë flasim. E përmendim domosdoshmë që nuk u rit pak sa në shkollë mesme? Jo, është bërë i gjatë tani, është bërë i gjatë, por në atë kohë ishte i famshëm se ai ishte më i shkurtër, unë isha më i gjatë i shkollës dhe njiheshim të dy si pjesa ekstreme. E kishit protektoriat? Ne ishim shumë të lidhur me njëri tjetrin në shkollë, por sa herë që dilim të dielën, që dilim në liri dalje, e shkonin mbaj mend te kinema Republika, unë e fusja gjithmonë poshtë kapotës, që ai s'dukej, edhe futeshim me një bilet. Ishit gjatë gjithë javës aty, edhe të shtunë të diel, vetëm të dielën merrnit liri dalje? Jo, unë dilja çdo ditë, kjo ishte avantazhi im, sepse unë isha me sport edhe dilja. Sigurisht tjerët të rinin, ishte më e vështirë për ta. Unë dilja kisha më, si thuash, më hapësirë. Të shtunë e diel dilnim. Në fakt, për çdo vit, vetëm 10 veta ishin nga Tirana, kështu që nuk ishin shumë që kishin mundësi të shkonin në shtëpi etj. Kështu që ishte pak a shumë bënim jetë të përbashkët. Vajza nuk ishit? Në shkollën së jo, shkollën bashkuar. Ishit vetëm djem? Po. Shkollën bashkuar, po. Shkollën së jo. Në shkollën e mesme, ishit vetëm djem? Po, vetëm çuna. Me indisiplinë të hekurt? Shumë të hekurt. Për shembull, unë kam rënë rastin, kemi diskutuar me Fatos Lubonja, për kohën që ai ka qenë në Spaç, edhe për shembull, burgosur e Spaçit kur shkonin në Menc, nuk shkonin as me apreshtor, as nuk këndonin. Dërsa ne duhet shkonim me apreshtor, duhet këndonim, edhe nëse nuk këndonim mjaftueshëm na kthenin mbrapsht. Pra, për shembull, të burgosur e Spaçit çoheshim duket në orën 7, ne çoheshim që në 6, bënin vrap, lajshim të ftohtë. Binte Bori, e kishit me Bori. Binte Boria. Burizani i shkollës i famshëm, kështu që disa herë don kemi bërë shaka me Fatosin, kur i thoshim që shiko, kushtet që kemi pas ne. Keni qenë pak më mirë se ne ju. 14 vjeç, 15 vjeç. Pikërisht pra është kjo që ishte shumë herët, edhe kishim këto lloj kushte të cilat krijonin disiplinën ushtarake, kështu që nuk ka qenë shkollë e thjeshtë, sidomos për çuna nga Tirana, që ishin çiksi më të përkëdhelura. Por nuk ka qenë shkollë e thjeshtë, dhe ka qenë shkollë e cila të formonte dhe të jepte, si thua, një formim të mirë për jetën. Gjatë kësaj kohe ju ishit me ekipin e të rinjve të Partizanit? Po, me ekipin e të rinjve. Kishit ndonjë shok tjetër që merre me sport? Në shkollë? Në shkollë të mesme? Në shkollë kanë qenë disa, sidomos futbolli kanë qenë pastaj disa të tjerë me mundje, me sportet ndryshme. Po, me atletik, kanë pas goxha. Shkolla në Bej mbaj quaj gjithmonë fidanishte e ushtrisë. Pra nuk ishte thjesht vetëm për oficerët, por edhe për sportet. Përzgjidheshin aty edhe elementet e sportit. Dhe kishte element shumë të mirë në sport, të cilët janë bërë kampion në vrapime, në maraton, në disiplinat ndryshme. Pra kanë qenë goxha
personalitetet të sportit që kanë dalë nga kjo shkollë, jo vetëm në brezin tim, po me radhë, që nga hapja e shkollës Skënderbej, ishte vendi ku përgatiten shumë sportistë të rëndësishëm të Shqipërisë. Profesori fiskulturës ju mbante paksa me hatër si sportistë që ishit? Jo, nuk ishte hatër në shkollë. Jo, nuk ka pas hatër. Ju trajtonte njësoj si gjithë tjerët? Jo, njësoj si gjithë tjerët, nuk ka pas. Po ju përfitonit ndonjëherë se do ikin stërvitje? Patjetër, gjithmonë. Unë kisha shumë përfitim nga shkuetën e stërvitje. 2 vitet e para kanë qenë vite shumë të vështira, pastaj vite 3-4 ka qenë më kollaj. Filluat ja merrni dorën. Por vite e para e dytë ka qenë i vështirë, sepse duhet njifesh, të bësh, të krijosh personalitetin tënd, shkollës etj. Po unë për shkollën nga sporti kam pas shumë përfitime. Nga përfitimet e mia më të rëndësishme ka qenë që duke qenë se isha shumë i gjatë nuk më merrnin në paradë. Sepse parada ka qenë një torturë. Po, ka qenë një torturë dhe unë përfitova nga kjo që mos shkoja në paradë. Megjithëse shokët e mi me prisnin me kënaqësi paradën se do dilin në Tiranë për ditë dhe ishte gjë e mirë, ndërsa unë kisha shumë problem. Do kishin më shumë hapësirë. Por si çdo i ri që rritet në këtë lloj ambiente, ke mundohesh të jesh rebel, mundohesh të jesh kjo është problematike me mësuesit e tyre, me etj. Pra ka shumë ndodhira të shkollës, të cilat sot kur kujtojmë me shokët të shkollës, qeshin, po që në atë kohë na krijonin probleme të mëdha. Po patjetër. Mësuesët tuaj ishin ata mësuesët strikt të kornizuar apo kishte edhe mësues të cilët krijonin marrëdhënie më të ngrohta, më familjare me ju? Shkolla e Skënderbej ishte strikte në përgjithësi, ishte shkollë ushtarake, kështu që nuk kishte shumë familiaritet. Ishte vështirë të kishe familiaritet, si kanë qenë gjimnazet me çka më dëgjuar. Shkolla ishte më me distancë. Njerëzit, unë i mbaj mend shumë mirë profesorët, kanë qenë shumë të respektuar, po hierënd, nuk t'i jepnin atë mundësinë që ta afeksionohesh ose ta afrohesh. Jo, ishin të hierënd, ishin të korrekt. Për shembull, disa prej tyre unë i takoj sot në rrugë, ngelin miq, megjithëse shpeshherë edhe më vinin nota jo të mira, po prapë i kam shumë miq sepse ruani respektin me sa duhet. Patjetër, jashtëzakonisht, sepse kanë qenë njerëz të drejtë, korrekt. Ndoshta edhe pse si u kanë dhënë notën, janë munduar që të kanë notën se kanë merituar, jo se nuk të jenë realist pra. Jo. Unë i thash për shkak në këto fushat që unë kisha shumë qef, isha shumë mirë, po fushat e tjera pastaj kisha problem dhe mundoheshin ata pedagogët, po e kuptonin që unë nuk se kisha me qef. Për shkak kishim mësuesën kujdestare, ai më thoshte që unë e kuptoj që ti këtu je i shkëlqyeshëm, këtu si je. Pra nuk e ke qef, nuk e ke dëshirë. Nuk mund të jesh gjithollok në fakt. Diku do kesh prirje, diku nuk do kesh. Unë mbaj mend që bëja debat me mësuesin e matematikës, i thosha që në jetë çfarë do na hyjnë në punë matematika. Dhe ai mundohet na i shpjegonte arsyet pse ne do të ishim të mirë përgatitur dhe në matematikë etj. Por kjo është pjesa e adoleshencës, pra pjesa e asaj përplasjes që ti e shikon atë pjesë rebelimit që ti do akoma nuk është arritur pjekuria, po patjetër. Do të jesh rebel, mendojnë që bota fillon nga ty, kështu që është gjithmonë ai rebelimi, që është normal. Mbani më ndonjë prapësi që mund të keni bërë ndonjë profesorit tuaj, ndonjë kujdestarin në shkollë? Shumë. Kam bërë shumë gjëra. Jeni dënuar ndonjëherë? Patjetër. Jam dënuar. E para njëherë kishte një problem që shkolla unë do të dilja jashtë me ekipin e Partizanit, nuk më la. Pra më thye notën sjellje. Pirët babait që ishte pedagog shkollë e bashkuar, nuk më përjashtuan, po më thye notën sjellje nuk ishte pak, ishte shumë e vogël. Po, shumë e rëndë, dhe ajo ndodhi sepse unë kisha në atë kohë, kështu natën, kishim një radio të vogël që kishim futur kështu si fshirazi në shkollë dhe mblidheshim dhe dëgjonim kështu muzikë etj. Në atë kohë, se natën dëgjoj më mirë. Dhe dikush nga kapanoni jonë, do në kështë raportuar edhe u bë shumë problem etj. Dhe ne krijuam një skenë që na raportoi. Mos më thoni që e hodhët nga shkallët? Paka shumë, edhe diçka e tillë dhe
U bë shumë problemi madh, megjithëse e paktën ajo grupi shokëve që ne ishim shumë kompakt dhe askush nuk tregoi kush e bëri etj dhe ata kuptuan që isha strumbullari të paktën dhe më thyrën në sjellje. Dhe me këtë nuk më lenin dilin jashtë, dilja jashtë me të rinjt në kohë. Ishte një, mesa mbaj mendon një rrugë në Stamboll. Ishte gjë e madhe në atë kohë, shumë e madhe, mos dilje të lozi basketboll në atë kohë. U mërzitët shumë, po zot mend? Ja, s'ma do mendja. Mbetet po i njëjti. Nuk ma do mendja, por kjo ishte pjesa e se thua adoleshencës, domethënë. Që duhet t'i bëj patjetër. Njeriu në atë moshë duhet t'i kaloj, duhet t'i kaloj të gjitha etapat e moshës dhe duhet bëj gabimet e moshës. Mendoj që varet nga personi, varet nga njeriu, varet nga shumë rrethana. Po, patjetër. Nga shumë rrethana. Qëlloj që unë isha prapë, domethënë. Pastaj më vonë, me sa duket, u zbuta dhe kalova një fazë më... Një tjetër fazë. Një fazë më të zbutur. Doni të veçoni në një nga shokët tuaj, kësaj periudhe? Unë kam pas disa shokë që i kam pas shumë dhe që i ruaj shumë marrëdhëniet me ta. Ende jam shumë në lidhje, kështu që po përmenda njërin do t'i mbetet hatri tjetrit. Përpos këtij shokut që e fusnit nën kapot. Shokët që i kisha të klasës, i ruaj shumë marrëdhëniet e sot. Mundohemi që të ndihmojmë njëri tjetrin për ndonjë gjë, për shkak kur ka ndonjë problem, ndonjë hall, ndonjë mundësi. Por kemi në atë kohë që ishim në Televizion, në toga e 5 që ishte e famshme, se ishim kështu disa nga studentët që ishin në klasë, ishim pak si të rebele dhe i kishim emër si togë quhet, toga e 5, klasa e 5. Por me sa duket ishte një klasë e cila prodhoi njerëz të mirë, njerëz shumë që ditën edhe të pozicionohen mirë. Ja, të mirë, janë të ndershëm. Dhe kur flasim mirë nuk të themi me detyra në politikë, por flasim mirë, njerëz të ndershëm, njerëz të mirë. Të zënë vendin e tyre në jetë, njerëz korrekt. Dhe un kam shumë, si thua, admirim për atë grupin e shokëve të klasës, të cilët sot janë njerëz të mirë me emër në shoqëri, pra kanë një emër të mirë. Kur i thoj jam shoku filanit, do nderohesh. Është gjë pozitive. Po pedagog, keni pasur ndonjërin që e donit më shumë se të tjerët? Ju thatë që ata ishin strikt, ndoshta nuk të lejonin një lloj afiniteteti, por ndoshta dikush krijonte një respekt, diku me ndonjë detaj të vogël. Jo, unë kam në princip nuk jam respektuar. Ka nga ata që i kam mërzitur, do të thosha, për shumë mbaj mend mësuesin e marksizëm-leninizmit. Unë isha nxënës shumë i mirë, isha gjithmonë me 10. Mirë, po edhe kishe shumë kënaqësi sa herë që kisha një problem, kështu që të ngrinte të flisja, se unë kisha qef të lexoja, po. Mirë, po erdhi një moment pastaj unë filloi bëja pyetje që çedoni paksa për kohën. Problematike, provokuese, etj. Dhe e di që kam vënë vështirësi në siklet përpara klasës, sepse ishin shpesh dhe pyetje provokuese në kuptimin e ai sa kuptonim në atë kohë. Edhe me sa duket kishin filluar të frinin era ndryshimesh apo ishte ende herët? Jo, unë 86 kam mbaruar shkollën së Lloj. Ishte filluar paksa. Kishte një lloj kështu, ishte pak si më, ishte ushtria nuk ishte ndjente shumë, jo, ushtria nuk e ndjente. Ushtria se ndjente sepse pra vazhdonte ajo strikt. Me të njëjtin ritëm. Për shembull, një personazh që më binte shumë në sy në atë kohë ka qenë komandanti i shkollës së bashkuar, Rustem Peçi, i cili kështu kur më shkonte nga larg, domethënë gjithmonë më thriste, më trajtonte shumë mirë, pa ishte shumë i egër, shumë i rrept, kishte një autoritet të jashtëzakonshëm. Edhe mua ai ishte vetëm komandant, jepte ndonjë orë mësime tek ju, jo? Ja, komandanti i shkollës së bashkuar ai ishte rang shumë i lartë, autoritet i jashtëzakonshëm. Por si duket nga babai, kështu më kishte qef, shumë triste her pas here, kështu. Këta oficerët e tjerë kishin, si thua, paksa kujdes kur flisnin kështu. Më të tërhequr. Po, për shembull një personazh që unë e kujtoj shumë ka qenë një zotëri i cili nuk jeton më, Ylber Drami. Ka pas një pozicion të rëndësishëm në atë kohë. Kishte mbaruar shkollën Prag,
shumë tolerant për kohën, shumë tolerant. Unë për shumë mbaj mend, atë kohë mbaja varse, që ishte diçka heretike në shkollë, fshera zje mbaja, mi pa ima shikonde se loznin bashkë basketbol në mëngjes. E nuk më thoshte gjë, ishte shumë tolerant. Shumë burri mirë. Njerëzakonshëm. Binte në sy ndoshta nga të tjerët. Shumë, edhe për mënyrën si fliste, mënyrën se si komunikonte me ty, do ishte njëri shumë i mirë. Do në kishte personazhe të tillë, ajo bot që ishte brenda mureve ushtarake. Ndoshta aq e fortë. Po, jo, kishte njerëz të tillë. Mbas shkollës mesme, do vazhdonit sërish shkollën e lartë ushtarake, shkolla bashkuar. Po nga sporti, nga këto, pastaj unë fillova t'isha më, si thua, isha më jashtë shkollës, shkoja shumë... Kishin më shumë mundësira? Jo, shkoja, pastaj hyra në ekipin e parë, mise mi riu, po prap merrnin për shumë në grumullime, 2-3 një muaj e kështu, dhe fillova u distancova goxha nga shkolla dhe u detyrova pastaj që me shumë përpjekje të largohesha dhe të shkoja në Institutin e Fizikulturës. E lat për gjysmë? Gjysmën e vitit e transferova tek Instituti i Fizikulturës. Në atë kohë ishte një 88-89, pati një lloj liberalizimi shumë për sportin, një lloj ndihme, një lloj ku dëgjon si mund ta quash në atë kohë, po për shembull bën këto sportistët nuk se ishin ca tituj që gjendeshin në atë kohë, kështu të stimuluar, për sportistë stimuluar, gjëra të tilla, të cilat mundoheshin të ndihmonin lehtësira për sportin dhe në atë periudhë, më thonë, nuk krya kjo mundësia që ti mund të largohesh nga shkolla ushtarake, shkolla e Institutit të Fizikulturës. Nisë unë bëra normat, do unë bëra kompeticionin. U pranuat me konkurs. U pranuat me konkurs. Por që u dha mundësia pra që të ike, se të në atëherë ishte vështirë të lëvizje. E filluat nga fillimi apo aty ku e latë? Latë thjesht provime? Po, pra vitin e parë, dham provat dhe vazhdojmë. Po, filluat nga fillimi pra, shkollën e fizikulturës. Po, sepse ishte vështirë për mua të vazhdoja shkollën e bashkuar, sepse shkolla i kishte rregullat e saj shumë të forta, pjesa e sportit kishte ato kërkesat e veta, ti duhet largohesh për shembull 2-3 javë, një muaj i ke në grumbullime etj, kështu që binde shumë në ndesh dhe u detyrua që ndodhi kjo. Tani u bë intensive jeta sportive. Po, ishte gjithmonë në stërvitje, në ndeshje, jashtë Tirane, ndoshta jashtë Shqipëria akoma s'kishit filluar, apo kishit filluar? Po, në 88 kam ikur për e të parë. E përmirësuat biografinë, u bë djalë i mirë? Po, dhe më lanë më në fund, babai ndërhyri shumë, fakt, për e vërtetës. Por më lanë për e të parë, më lanë që të shkoja dhe u bëra pjesë, pata një fatë, sepse në atë kohë ishte, do të thosha unë, gjenerata e fundit e basketbollit madh të Shqipërisë, që atëherë nuk kam basketboll në Shqipëria, për mendimin tim. Po ishte një gjeneratë e jashtëzakonshme, duke filluar që nga rezultatet, që nga sakrificat, që nga ekipi kompakt, që nga mënyra... Duke i fakte ovacionet, se si pallati sportit mbahet mënd nga ovacionet dhe nga... Ishte plot. Ishte eveniment i madh, sidomos kur lozën ekipet e kryeqytetit, Partizani, Dinamo, Tirana, ishin gjë e madhe, kaq kishte, pas edhe Shkodra pak, po to ishin ekipet. Ishte gjë e madhe shumë, nena respektonin shumë, kishin privilegje. Faktë që tani nuk njihen sportistët, po atëherë numëroheshin të gjithë me emra. Unë bëra një emision në fakt për klubin Partizani, se sa ku ka përfunduar. Edhe ajo një shoqja ime shumë e mirë që bënte montazhin, më pyeti kur përflisja për Gasçaçin, thonë kush ka qenë ky dhe unë ngela se do të mos njohësh Gasçaçin. Nuk bëj fjalë që të mos njohësh. Është jashtëzakonshme, edhe ja shpjegova kush ka qenë Gasçaçi. Jo për fajt saj, në fakt nuk. Sigurisht, nuk e njifte gocere, nuk e njifte Gasçaçin. Gasçaçi në atë kohë ka qenë legjend, ka qenë jashtëzakonshëm, mund të luante në Europë pa problem fare. Por unë pata fatin që më qelloi të isha me këtë grup njerëzish, nuk isha në nivelin e Gazit apo dikujt tjetër. Pata fat isha pjesë e ekipit dhe ne u edukuam në klubin Partizani si një ekip i disiplinuar që ishim pjesë e ekipit dhe nuk ishim dikush, përveç Gazit që ishte i pranuar, jashtëzakonisht. Që ishte ai që ishte, po të gjithë ishin shumë të mirë. Ishin të mirë sigurisht,
Por Gazi ishte ai që ishte I pari, pastaj ishte një lloj hierarkie pa shkruar, do ishte Gazi, ishte Që ju e pranoni Edgari, në fakt. ishte misa unë nuk loza me këtë ose shumë pak loza me Edgarin ose me Kushtrim Muçin. Po ata ishin kështu si hierarkie pa shkruar, pastaj dal nga dalë erdhi dhe radha jonë, megjithatë ai brez I jashtëzakonshëm iku, ishte fundi, s'ka më basketbol, s'ka më. Humbi një traditë e jashtëzakonshme siç ishte basketbolli. Ju e thatë shumë bukur që ishte një lloj hierarkie pa shkruar, ndoshta që ju e pranonit me dëshirë, ndjeshit mirë që ishit me këta njerëz të cilët ishin në maja, që ishit dhe ju pjesë e tyre në një farë mënyre. Kishte ndonjë lloj xhelozie, në ekipin e Partizanit nuk ka pas. Prandaj ekipi I Partizanit ka qenë kampion absolut, sepse tek ne nuk kishte xhelozi, kishte këto atërmbetjet e normale, pse u futa ai, pse u futa unë sot, unë jam më mirë etj. Absolutisht një pjesë e jetës, po nuk ka pas kur xhelozi dhe nuk ka pas kur individualitet në kuptimin që jam unë dhe s'ka të tjerë. Në krahasim me ekipet e tjera, për shembull, po të shikoj ekipin e Dinamos, individualisht kishte sportistë ndoshta më të mirë se ne individualisht. Pra ata s'bëshin kur ekip, sepse kishin rivalitet me njëri tjetrin, dhe ziheshin, shanin, bënin me njëri tjetrin. Dhe ne gjithmonë I mundim. Gjithmonë rrallë mund të munde në një Partizani nga Dinamo. Sa domosdoshme është fryma e grupit. Ndërsa ne ishim kompakt. Domthon hyrën te njëri, dilte tjetri nuk kishte ndonjë diferencë të madhe. Përveç Gazit, domthon tjerët ishin njësoj të gjithë. Dhe ky frym kompakt na bënte unik në atë kohë, sepse për shembull dhe në ndeshjet ndërkombëtare, pavarësisht se ne nuk kishim të huaj, siç kishin ekipet e tjera, po për shembull në atë kohë Partizani fitoi kundër Aris Selanik, I cili ishte kampion e Europës. Apo fitoi kundër kampionëve të Hungarisë, apo doli shumë mirë me italianët, me Skavolinin, pra ishin edhe jashtë kur shikonin Partizanin abiteshin se ne nuk kishim të huaj, dhe ishin gjithë shqiptarë. Ata kishin 2-3 amerikanë. Kështu që ishte një ekip shumë kompakt, edhe sigurisht për këtë ka merit trajneri I jashtëzakonshëm, që Greva, I cili arriti e krijoi këtë frym edhe të trashëguar nga trajnerët e tjerë, po unë me Astrid Grevën kam qenë, kështu që për atë kohë mund të flas, që krijoi këtë lloj fryme kaq unike, kaq të fortë me njëri tjetrin, shumë disiplinë. Ne iknim nga Tirana, për shembull, ne iknim, mbaronim ndeshjen të dielën, rinim në shtëpi, ditën e hënë, ditën e shtunë, rinim në Durrës. S'kishim kontakte, si thush, nuk mund Austria, nga Austria këtej, shkon në Austrinë këtej, kështu që ishte një mënyrë ushtarake, e të bërit basketbol. Ju keni pasur fati që thatëve të luani me kolegë shumë të mirë, keni pasur trajner shumë të mirë, edhe keni qenë në maja për fat. Ju vjen keq që sot nuk është sporti aty ku duhet për poshtë klubit Partizanin që ju keni luajtur, po sportin përgjithësi. Ndryshoi çdo gjë, ndryshoi konceptet e jetës, ndryshuan konceptet e të menduarit, fatkeqësisht tek ne, jo si në shumë vende tjera që kaluan të njëjtën gjë, tek ne u bën ndërhyrje radikale shumë të forta me çdo gjë. Duke filluar që nga mënyra e jetesës, bëm një tranzicion shumë të egër, shumë të fortë. Edhe me sportin e njëjta gjë, pra nga një klub I konsoliduar si Partizani, më shumë se Dinamo, u zhduk klubi komplet, u zhduk, ju morën godina, ju morën pronat, ju morën fushat, ju bën pallate. Do më thënë, unë isha para 3 javë isha në Prag për një leksion në Universitetin e Pragës, edhe më qelloj që më kishin vendosur në hotelin e Spartës Pragës. Pra një klub shumë I famshëm me tradita, ku aty ishte fusha hokejit, basketbolli etj. Asgjë s'kishte ndodhur. Pra edhe Çekia kaloi në të njëjtën fazë si ne. Po Sparta e Pragës ishte aty, klubi ishte aty, salla e hokejit ishte aty, hoteli I sportistëve ishte aty, asgjë s'kishte ndryshuar. Ndërsa tek ne ndryshoi çdo gjë. Pra ndryshoi vetë klubi u zhduk, e morën klubin. Ja morën fushat, ja morën pistat, ja morën të gjitha.
Pra, një gjë e egër dhe kjo egërsi po na sjell ne këtu ku jemi, ku s'kemi ku të qëmë kalamajt lozën basketbol, s'kemi ku të qëmë lozën futbol, iku tradita. Pra, është një klub Partizani i themeluar në 46-ën, i cili kishte një sallë të madhe me kupa, me medalje, me kështu. Nuk janë zhdukur komplet. Pa pritur çdo gjë u prish. Çdo gjë u prish. Pra, siç u pren pemët në atë kohë, që u tha prisni pemët se jemi në rregull, u pren gjithë pemët. E njëjta gjë edhe me memorien, shumë e rëndësishme kjo. Ndoshta shoqëria akoma nuk e ka kuptuar se sa e rrezikshme është që të humbësh memorien në këtë farfeje, kur po të shikosh për shembull klubet kanë muzeumet e tyre. Po patjetër. Kanë muzeumet, i shkon atje dhe shikon kush ka filluar, kush ka los sport. Për shembull, Partizani ka qenë elit në nivel europian për rezultatet që ka pasur. Nuk merret më vesh kush ka qenë, ku janë medaljet, ku janë kupat, ku janë figurat e mëdha. Ku kanë qenë gjitha njerëz që kanë kontribuar. Nuk ka një muzeum të thjeshtë, një muzeum të thjeshtë për sportin. Është dhe rrezikohet të ardhmja, sepse nëse nuk ke një të shkuar, rrezikon të ardhmja. Patjetër, kur djalim nuk njeh më kush është Kasçaçi për shkak, apo tjetri, apo me qindra emra mund të them të rëndësishëm dhe nuk i njeh më këta njerëz. Është shumë e rëndë. Shumë e rëndë. Me apo pa vetdije në fakt u bë me të vërtetë u la në harres. Unë mendoj që emrat, u la puna që si çdo gjë, do më në fut një shiko, unë mendoj që komunizmi për shkak nga më të këqin e komunizmit në lindje ka qenë Shqipëri. Dhe nuk ka të bëjë thjesht me komunizmin, ka të bëjë me njerëzit, se si implementuan atë komunizëm. Do një komunizëm i cili një të dënuari për biografi të keqe në fshat e qellonin me gur, për shkak se bështynin njerëzit në rrugë. Nuk ka ndodhur, nuk më do, ma do mendja që në Prag për shkak ose ku diçka në Budapest, të qellonin njerëzit me gur dikë që kishte biografi të keqe. Kjo vjen nga egërsia e popullsisë dhe që ti të prishësh simbolet e tua, klubi Partizani, Dinamo, Tirana, të prishësh atë muzeumin e shkencave të natyrës për shembull, që të zhdukësh gjithë ato punë të jashtëzakonshme, apo tjetrën, apo kjo është egërsia që ky vend bën implementimin e asaj që ne quajmë kapitalizmin e sotëm, pra ka një egërsi, pa marr parasysh vlerat e kohës. Është vlerë, gjithë ajo historia e klubit Partizani është vlerë. Pra aty ti kishe një muzeum të jashtëzakonshëm. Aty në atë klub kanë kontribuar emra të mëdhej. Është një dashakeqësi akumuluar që u shpërfaq papritur mendoni apo erdhi si pasojë e qëndrimit në diktaturë e këtij populli për një kohë të gjatë? Nuk e di, ndoshta kjo është një pyetje për psikolog për ta shpjeguar këtë lloj histerie kolektive, sepse mua më vjen çudi për shkak nganjëherë e fajsoj popullin shumë, them, populli i egër. Por në fakt nuk është e vërtetë se një popull që ndërtoi për shembull me aq delikatesë Gjirokastrën apo Beratin, ato janë mrekullira. Ai popull shqiptar, gjysmë shqiptar kanë qenë ata që kanë bërë, kanë qenë mjeshtra, me detaje, me një elegancë, ata janë lloj njerëzish që kanë bërë ata shqiptarë ishin dhe ata. Çfarë ka ndodhur? Dhe unë mendoj që kjo do një studim të veçantë psikologjik çfarë ka ndodhur njerëzve, të cilët mendoj se ishin po ky brez të cilët ngrenin pesh nga ovacionet pallatit e sportit dhe pastaj ishin po ata që i prishin vet. Kjo është çudia. Domethënë ka ndodhur diçka në psikozën e këtij vendi, i cili e prishi kaq keq vlerat, se këto janë vlera. Pra, nuk themi për shembull një diçka komuniste X. Po klubet e sportit kanë qenë vlera. Po sistemi zinxhir i ekipeve kanë qenë vlera. Pra, në Prag, unë isha para një muaj, vazhdonte ekipi zinxhir në shkollat, nxirrnin hokej. Okej, i çekis nuk ishte më siç ka qenë dikur, po shumë ata hokejistë shkonin në Kanada për shembull. Po vazhdonte zinxhiri, trajnerët vazhdonin. Çdo gjë funksiononte. Me ato uljet e ngritjet e saj. Te ne u mori një sopat dhe u dol dhe u prend të gjitha. Dhe kjo është, mendoj unë,
një e keqe shumë e madhe këtij vendi dhe që do ta shikojmë tek brezat që po vinë, të cilat do të kenë një shkëputje memorie të madhe me atë që ka ndodhur prindërve të tyre. Pra mungon një memorie shumë e madhe për atë që i ka ndodhur vendit, sepse 50 vjet me të mirat e të këqijat e saj kanë prodhuar vlera, dhe këto vlera nuk mund të zhduken. Pra duhet të jenë diku. Ne nuk mund të zhdukim vlerat. Fatkeqësisht kjo ndodhi. Për të ardhur keq. Filluan të shkërmoqen ashtu siç po bisedonim deri tani gjërat dhe në vitin 1994 ju merrni një lloj tjetër drejtimi dhe i kushtoheni mbrojtjes trashëgimisë kulturore. E kishit me sa duket këtë dashuri për trashëgimin kulturore së brendshmi? E kam pasur se unë, siç që thash, kam qenë shumë i mirë në histori, në kam bërë shumë qef. Edhe ajo përfshirja ime ndodhi pak sa dhe aksidentale, se unë pak pas 90-s shkova jashtë, shkova në Greqi, shkova në Hollandë, lozja basketbol. Pata një dëmtim të gjurit edhe pastaj nuk më la më të vazhdoja. Edhe në atë kryqëzimin e rrugëve që njerëzit shpesh shohin ku si qysh tek na të shkojnë, pata fatin që bashkëpunova me një ekip të National Geographic që erdhën në Shqipëri, që bën ca eksplorime këtu. Edhe më pëlqeu kështu si fillova po merresha pak dhe aty pastaj më kryqëzua rruga me një Ishte fati, me sa duket që ishte destinuar për ju kështu. Ishte një projekt të parë në llojin e vet në Shqipëri, që ishte Butrind, pra një lloj koncepti i ri dhe unë u përfshiva atje si më tepër si dashamirës, si njëri që kisha qef. Por njerëzit që u përfshin në këtë projekt ishin disa personalitete shumë të mëdha botërore. Pra, si thua, nëpërmjet se unë kuptova dhe rëndësinë e madhe që kishte kjo gjë. Dhe 94-95 të merreshe me trashëgimi ishte pak jashtë mode ose e çuditshme ishte në fakt. Ndërkohë që njerëzit e tjerë mendonin për tjera gjëra. Shikonin pak si çudi, ndërsa unë përfshiva në këtë në mënyrë modeste, në mënyrë. Me sa duket e keni dashuruar, ju ka pëlqyer shumë. Ka pëlqyer shumë, pëlqeu jashtëzakonisht shumë. Do të ishte edhe fati që të punuat me ata njerëz. Unë mendoj që dhe kanë ditur se si ta përçojnë tek ju. Personalisht ka qenë fat. Për vendin ata njerëz ishin shumë të mëdhenj dhe fatkeqësisht nuk bën ndonjë gjë të madhe për Shqipërinë. Ishin njerëz me shumë ndikim në botë. Por nuk bën gjëra sepse ishte shumë e parakoshme, do Shqipëria ishte pa përgatitur fare për përfshirjen e këtyre njerëzve. Edhe u bë Butrinti, gjë që është një vlerë e madhe për vendin. Ajo është, mendoj unë, një trashëgimi shumë e mirë, e gjithse punë rreth 15 vjeçare që ne bëm në Butrind, por në 94-95 ishte një diçka shumë e çuditshme, e vështirë. Të shkoja në Butrind atë kohë ishte aventurë më vete, makinë s'kishe, do shkoja me autobus, pastaj ne u transferuam rinim atje. Rinim gjatë gjithë kohës atje, pra. Rinim atje. Sidomos periudhën e kërkimeve arkeologjike, periudhën e survey që quhet, dhe janë me muaj të tërë, rinim atje në kushte të thjeshta, në atë kohë, modeste. Por ishte një periudhë jashtëzakonshme, sepse ishte një periudhë e cila më futi në një fush të panjohur dhe përsëri pata fatin që mësova nga njerëzit më të mirë të paktën të fushës në Angli. Me ndikim në Europë, po të paktën në Angli. Kështu që unë mësova, ishte universitet në vete, nuk shkova në universitet për atë fushë. Të bët në praktik universitetin. Por të punosh me këta lloj njerëzish, me këtë lloj niveli, me këtë lloj mënyre, si thua, debati intelektual shumë të lartë në trajtimin e çështjeve, ishte një shkollë jashtëzakonshme, do unë ishte një hap jashtëzakonisht shumë i madh. Por ishte një hap i cili kur mua më pyesin sot të rinj apo të reja, më thonë që mendojmë që ti hyn kësaj fushë dhe unë pyes gjithmonë që nëse babain e ke pasur ose të varfër shumë, do të hysh. Sepse është një fushë e cila nuk të sjell kënaqësi materiale, të sjell vetëm kënaqësi intelektuale, shpirtërore, domethënë ti do një dedikim shumë të madh, ndërkohë ti humbet mundësinë
për kënaqësinë materiale. Kështu që vetëm duhet të jesh shumë i dashuruar nëse i do është një zgjidhje, pra do ta bësh sepse do shumë, për ndryshe nuk e bën dot. Pra nuk ja vlen. Me sa duket, mua më troqi kjo pjesa e kënaqësisë intelektuale, shpirtërore, etj. Dhe kur të tjerët bënin tregti, bënin ku dëgjon bënin para, unë mora me zoq, me arkeologji, me kështu gjëra dhe shokët e mi qeshnin her pas here, mendonin që isha pak si strange, po kjo është zgjidhje që bën gjithse kushit dhe ndoshta është fati, pikërisht destino që ishte. Okej, do të bëjmë një tjetër shkëputje publicitare, do të rikthehemi sërish. Publicitet. Jemi rikthyer në këtë pjesë të tretë, nderuar miq të emisionit. Jemi pikërisht me Auron Tare, po flasim tashmë për profesionet e tij të reja, nëse do të themi kështu, për hovet, ndërkohë që shokët tuaj, siç thatë edhe ju bënin para dhe kishin zgjedhur fusha të tjera për t'u marrë, ju u dhat... Nuk ka zë të keqe. Jo, absolutisht. Secili zgjedh rrugët e tij në jetë, bën atë çka i pëlqen dhe ndihet mirë, ju me sa duket u ndihet shumë mirë këtu. Por një hobi tjetër, nëse mund ta quaj kështu, janë edhe kërkimet në ujore, të cilat me sa duket edhe këto u shfaqën në këtë periudhë çuditshëm. Jo, ato janë rrjedhë logjike normale, natyrore. Sidomos kur qëndron për një kohë shumë gjatë, siç unë kam qëndruar dhe jetuar në Butrinë, një qytet antik i cili është buzdetit, buzujit. Në fakt, duke përdorur paksa atë, si thua, debatin e rinisë time për provokimet në debat, unë kam bërë disa biseda, debate tjetër me profesorët e mi britanik në atë kohë, pasi ata gërmonin, ose si thua më tepër ishin të interesuar për pjesën terrestriale të Butrinit dhe jo për pjesën e ujit. Dhe unë gjithmonë duke menduar që shiko, dhe fillesa e Butrinit dhe legjendat e saj kanë qenë në deti, pra ardhja e trojanëve etj. Dhe ne pse nuk bëjmë kërkime në ujore, dhe por duke qenë se në ekip askush nuk ishte specialisti fushës, nuk unë morën asnjëherë me detin dhe unë pjesa e misterit, pjesa e zbulimit më të ndoj shumë, më troji shumë, dhe një ditë hypa avioni dhe shkova në Bodrum, ku atje gjendej themeluesi i arkeologjisë në ujore, profesor Bass, George Bass, figurë shumë e famshme, i cili së bashku me Jacques Cousteau janë mbajësi baballarët e kësaj fushë. Arkeologjisë në ujore. Dhe qëndrova rreth një javë atje me të, nuk më njifte, unë thjesht i shkova në jashtë derës, tash jam filani, vi nga filan gjë, u bit, dhe më mbajtë një javë atje në Bodrum të Turqisë, ku kanë ndërtuar një muzeum të jashtëzakonshëm të kërkimit në ujore, dhe që nga ajo kohë, si thua, unë fillova interesimin e kërkimit në ujore, ka qenë diku te viti 2002. Bëm një ekspedit modeste me disa zhytësa për të parë dhe gjetëm gjëra shumë interesante për qark Butrintit. Dhe në 2005 kur më hoqën nga Butrinti, më larguan, unë mendova që të merresha me në ujin, sepse mendova që në Shqipëri askush se nuk do më krijonte ndonjë problem në kuptimin e burokratik, pra siç janë këto institucionet në përgjithësi shtetërore që të krijojnë probleme burokratike për qef, jo se kanë detyrë të krijojnë probleme, po ta bëjnë për qef. Në një farë mënyrë nuk ishit as rival? Jo, si që punë rival, s'ka të bëjnë rival fare, po e dija që shumë pak persona janë marrë. Po të merresha me në ujin, askush në asnjë institucioni të arkeologjisë, të monumenteve, të Ministrisë së Kulturës nuk do të çante kokën, nuk kanë interes, pra është punë interesash. Dhe fati më solli që të bija në kontakt me një personazh në New York, i cili është një milioner i bërë vetë në bursat, i cili ka një anije të vetën, anije shkencore, një nga kontribuesit e mëdhej të arkeologjisë në ujore në Amerikë, pra një figurë shumë e madhe, shumë i njohur, shumë i famshëm, i cili mbas viteve të shumta të mbështetjes financiare për kërkimin e ujore, ndërtoi një anije të vetën me personelin e tij, së bashku në partnership me Institutin Arkeologjisë në ujore të Teksasit, një lider në botë për këtë fushë, dhe u tregua shumë i gatshëm për
të marrë pjesë në kërkimet në Shqipëri dhe që në 2006 së bashku tashmë jemi shumë miq të mirë. Ky projekt u zhvillua nga Shqipëria, shkoi në Malzi sepse unë i propozova amerikanëve që për të parë gjithë kontekstin e Bregdetit, duke qenë se në antikitet Bregdeti nuk ka qenë ndarë me kufi, pra s'ka pas kufi, ka qenë një njëti Bregdet. Kështu që duhet parë Shqipëri, Malizi, Kroaci, pra në të tre këto vende ne tashmë operojmë. Projekti operon dhe në Itali, unë nuk jam pjesë, por në Itali ata operojnë në Gadi Island, ku zbuluan vendin e famshëm të betejës midis Kartagjenës dhe Romës, betejë e famshme detare. Është një projekt i cili sot në National Geographic mbahet si një ndër 10 më të mirët në botë për metodologjinë e bërë dhe zbulimet që janë bërë. Pra për 12 vjet ne kemi zbuluar rreth 41-42 anije të mbytura nga perioda 6 shekulli 6 para Krishtit deri në luftën e dytë botërore me zbulimin e famshëm të kanalit Korfuzit. Çdo vit në institucionet më të mëdha amerikane ky projekt jo vetëm përmendet, po ka referenca, ka botime për shembull në Ndorë, në universitet, në muzeumin e Chicagos, muzeumin e natyrës, kur shikojmë këto filmat me këtë, si ka me Indiana Jones, aty janë bërë këto filmat me Indiana Jones në këtë lloj muzeumi, në muzeumin e Chicagos. U bë një ekspozitë shumë e madhe me arkeologjinë në New York të Mesdheut, ku pavioni shqiptar, Shqipëria nga ana institucionale as e di që është bërë, po pjesa shqiptare ishte shumë mirë e prezantuar, pra në ballinën e muzeumit, në ballinën e ekspozitës, ishte edhe zbulimet shqiptare, që japin një rëndësi shumë të madhe këtij projekti. Pra është një projekt i cili e ka vendosur Shqipërinë në elitën botërore të kërkimeve në ujore. Për këtë arsye, me sa duket mua më propozuan dhe në Këshillin Shkencor të UNESCO-s për këtë pasuri, megjithëse burokracia shqiptare ndihet. Jo, burokracia shqiptare nuk çon një letër për të thënë që jemi dakord që një shqiptar të jetë në këtë panel të rëndësishëm. Në fakt është nder i madh që një shqiptar të ishte në atë panel. Nuk çonte për tonin se duket çonte një shkres. Por për të parë aty në fakt ishte me votim, nuk të zgjidhte njeri se ishe i gjatë. Por ishte me votim, pra të shikonin në CV-n. Patjetër. Është një gjë shumë e rëndësishme. Fatkeqësisht unë shkoj vërdall në përbot dhe jam pjesë e ekipit të UNESCO-s që këshillojmë apo rekomandojmë gjëra të ndryshme për vende të ndryshme. Për Shqipërinë nuk më pyet njëri. Se si mund ta bëjmë më mirë. Nuk ka se si ndodh ndryshe. Jo, absolutisht. Unë thjesht e përmend për kënaqësi, jo se kam ndonjë surprizë. Jam i surprizuar, po më vjen keq kur unë shkoj për shembull në Madagaskar për të ndihmuar qeverinë e Madagaskarit për pasurinë në ujore dhe nuk ndihmoj dot pasurinë kulturore në ujore të Shqipërisë. Më vjen keq, po do ta pranojmë Shqipërinë siç është. Për ndryshe duhet ikim, por kjo është, si thua, me shumë pak fjalë, ky 12 vjeçar i kërkimeve në ujore. Ju jeni ndoshta ashtu si sërgjyshi juaj një shqiptar dashës shumë i mirë, sepse duhet përmendur që u shkuat për disa vite në Amerikë, krijuat familjen atje, edhe keni sjell këtu familjen tuaj. Në fakt nuk shkoj në Amerikë, shkoj edhe via. Po. Është e vërtet, nuk e di, më shkoj atje ri, jetojmë në një qytet shumë të mirë bashkë me bashkëshortën. Qytet shumë i mirë, i bukur, kemi 3. 3 fëmijë. Dhe të cilët i keni sjell këtu, nuk pranuat që t'i mbani atje? Jo, unë i solla këtu, mendoj që do të bëndej shumë mirë që ata rriteshin këtu, megjithëse e kam thënë dhe diku tjetër që u përpoqja t'i bëja shqiptar me letra, po si bëja dot. Sepse burokracia ishte shumë e madhe. Ata lindën në Amerikë, të 3. Janë amerikanë? Pasaportat amerikane ja u sollën me post në shtëpi për 2 javë. Sepse funksionon shteti? Për t'i bërë shqiptar, unë u përpoqja shumë. Është shumë vështirë.
ambasadën atëre në Washington, me lagjen këtu, ishte shumë problematike, më thanë tani që është bërë kollaj, edhe shpresoj të jetë bërë kollaj që jo, shpresoj shumë që procedurat të jenë theshtuar që ata që duan për fëmijët e tyre të japin dhe në shtësinë shqiptare të bëhet, sepse nuk ka sens që mos bëhet. Po unë hoqja shumë edhe mendova që më mirë kur të rinë moshën të bëjnë vetë nëse duan, nëse ndihen shqiptar, ta bëjnë vetë nëse kanë dëshirë. E duan Shqipërinë ata? Duhet i pyesim ata, në fakt, nëse duan apo jo, por janë të dyzuar. Kur shkojnë në Amerikë, e ndjejnë veten ndryshe dhe thonë që janë shqiptar, kur vinë këtu e ndjejnë veten ndryshe, nuk e pranojnë dot ambientin për qark. Dhe kanë dyzim. Është dyzimi i atyre të cilët gjysma e prindërve i sjell këtu për t'i mbajtur këtu, prindi tjetër do t'i çojë në Amerikë që të edukohen atje, domethënë është ai dyzimi, edhe në familje është dyzimi, shkollën këtu apo shkollën atje. Për shembull, këtu ja kanë shumë ftohtë gjatë dimrit. Është shumë ftohtë. Çdo shtëpi që hyn është ftohtë. Çfarë do të bësh është ftohtë. Atje nuk kanë ftohtë. Për shembull, dhe shpesh herë thon këtë që shiko, të paktën shkojmë në Amerikë në dimër, se është ftohtë këtu në Shqipëri. Sa bukur. Sa bukur që e shpreh, në fakt janë ashtu thjesht me atë që shpreh. Po unë mendoj që duhet parë edhe me sytë e fëmijëve realiteti, se ne për shumë shpesh e harrojmë, po harrojmë që... Janë ata që gjykojnë në mënyrë shumë të drejtë. Harrojmë, po, gjykojnë, është e vërtet. Për shumë e shikoj edhe mënyrën ku shohin televizor, se si i gjykojnë disa nga njerëzit që i takojnë dhe me mua, pastaj i shohin televizor. Është shumë interesante. Janë gjykatësit më të pak korruptuar fëmijët. Është shumë interesante. Ne shohim shpesh botën me sytë e tyre. Ata shkojnë çdo vit në Amerikë, se shkojnë tek gjyshit e tyre dhe edhe atje për shumë pasi kënaqen javën e parë, javën e dytë me lodra, ne aty ku jetojmë për shumë kemi 30 parqe rreth e qark, parqe pafund, me pyll, për shembull atje ne kemi ketra, atje ku rrim, këtu nuk shohin asnjë ketër. Dhe e ndjejnë këtë pjesën e ambientit, e natyrës, prandaj edhe ne ikëm jetojmë në fshat tani që të jemi pak në ambient natyrë, në fakt. E gjyshërve të tuaj? Jo, ne kemi marrë një shtëpi që janë në fark, por në fakt po mundohem, vështirë, në kuptimin e shumë çështjeve të rindërtojmë shtëpinë e gjyshërve të dikurshëm në fshat. Shpresojmë ta bëjmë. Se do impenjim, do shumë gjëra. Largë është. Punëtor për të bërë gurin s'ke. Doni ta bëni ashtu siç ka qenë. Patjetër, duam ta ringrejmë sepse themelet janë, duam ta ringrejmë siç ka qenë dikur. Keni filluar të ndikoni te fëmijët në përzgjedhjen e profesioneve të tyre apo filini të lirë? Shikoni ndonjë prirje te këta, qoftë për sportin, qoftë për lidhje me trashëgimin kulturore, ndonjëri mund të ketë ndonjë hobi për të zhytur në ujë? Jo, ata të dy zhyten, se i vogli akoma, të dy zhyten, të mëdhenjt, zhyten shumë mirë. Goca ka shumë qef thotë që do të bëjë veterinere, por veterinere për këto pjesën e kafshëve tegra, këto gjëra. Nëse duket i dashuroni do shumë kafshët. Po kemi kafshë plot në shtëpi. Djali ka qef pikturën. Po shkon në basketbol, çuni vogël bën futboll. Unë kam vënë të lirë, bëjnë çfarë duan, deri në një moment që të fillojnë pastaj ta zgjedhin atë prirjen që kanë qef. Mendoj që do ishte mirë kështu të shkojnë. Mundohem për shumë për muzikë, për të gjitha, si çdo prind që ka qef që t'i orientoj fëmijët, të paktën t'i ekspozoj. Pastaj të shohin. Se do bëjnë zgjedhjen e tyre patjetër. Shqipëria është një vend plot me sfida në fakt. Ju i keni provuar, të paktën në profesionin që ju keni zgjedhur në punët që ju bëni, por nuk e di nëse ka patur ndonjëherë në mendjen tuaj ndonjë dëshirë për të ikur për ta lënë Shqipërinë një herë mirë. Po, ka pasur në vitet 90, në fundet të 80-90, sigurisht, patjetër, unë ika nga Shqipëria. Ika dhe, po sikte Shqipëria nga unë. Ishte në deje me sa duket në gjak. Kërë që unë i rikthesha ike, dhe mendoj që
ikja, ardhja ikja, është një proces normal tek njeriu, sepse unë mendoj që të gjithë duhet ikin një herë, të gjithë duhet ikin të shohin, është shumë e rëndësishme. Për shembull, unë kam ca miq të mi shumë të mirë anglez, të cilët fëmijët e tyre midis universitetit ju japin një vit për të lëvizur në gjithë botën, për të udhëtuar, për të parë botën, për ta njohur. Për ta njohur. Mbajtja këtu brenda ose kjo ideja që mos ikjes e frenon këdo atë që ka një shpirt lirë, që ka qef të shofi, që për shumë kam takuar shqiptar jashtë, të cilët përveç që në shqiptar janë mrekulluar nga mënyra e tyre të menduarit gjërave, nga pastërtia e brendshme, nga interesat e ndryshme. Ka shumë shqiptarë që janë jashtë, për shumë që janë të mrekullueshëm, që s'duken si shqiptar. Kështu që unë mendoj që duhet ikin një shqiptarët. Të shikojnë se ç'bëhet. Mundësisht të ikin njerëz të gjithë, të shohin çfarë bëhet, të provojnë si është bota, të marrin, se kanë shumë për të marrë, po edhe për të thënë. Mendoj që është pjesë e edukimit, sidomos rinia është që kanë mundësinë, se në kohën time se kisha mundësinë tikja i ri, por unë mendoj që duhet ikin për të pastaj kthimi këtu është çështje personale, për si ndjen. Vetëm duke qenë larg e provon nëse ke lidhje me këtë vend, do të kthehesh sërish apo jo? Ka shumë të tjerë për shkakun që nuk kanë më lidhje, e shohin që nuk kanë. Janë larguar për fare. Në një farë mënyre është ajo proverbi që atë është aty ku familja është familja, kanë ndërtuar familje të tyre, janë mirë etj. Ka njerëz pastaj dhe ka njerëz të cilët dëshirojnë ose lidhjen e kanë shumë të fortë me vendin e origjinës dhe rikthehen dhe duan për vendin e tyre të bëjnë diçka. Por kjo ndodh të gjithë kombeve. Për shembull, edhe periudha e si thua integrimit, për shembull, po shikosh në Amerikë, që është vendi i integrimit, ka shumë popullsi italian, grek, skandinav etj, të cilët tashmë janë amerikanizuar, janë si thua integruar, nuk kanë më në interes për vendet e tyre të origjinës. Ka njerëz, në pakit sigurisht, të cilët kanë shumë dëshirë të jenë pjesë e vendit të origjinës. Pra, ajo pjesa e dallimit, pjesa e identitetit të veçantë, çfarë më bën mua të veçantë. E kanë shumë ato dhe kanë dëshirë të i rikthehen vendit të origjinës, ndoshta për të kontribuar, ndoshta për të qenë pjesë, ndoshta për të bërë diçka. Dhe kjo vjen në faza të ndryshme të jetës. Kështu që është proces normal, nuk mendoj që ka një problem, nuk mendoj që ikja, se shumë lexojnë e kështu për statuse, ikoj filani. Është si e personale dhe bën shumë mirë që ikën, duhet iki patjetër. Sidomos dhe kur është talentuar, duhet iki ta provoj mundësitë e tij diku jashtë. Për shembull, prapë i referohem udhëtimit fundit që kam bërë në Prag, takova disa shqiptar të integruar, shumë të mirë, të qetë, me bizneset e tyre, por që kishin kokën këtu, donin të vinin, të bënin diçka, po kur vinin e shikonin kishte probleme, hanin vështirësi etj. Pra ka shqiptar të tillë, plot, dhe unë jam për ikjen, për ta provuar, për të edukuar, për të pas një eksperiencë. Ndoshta ajo ikje të bën ta rimendosh vendin tënd dhe nëse i rikthehesh me të vërtetë se e do mirë, jo se të rafati këtu dhe s'ke ku shkon edhe je i dënuar që të jetosh këtu, por që me të vërtetë ti e do dhe do që të rikthehesh. Qartë. Ju keni qenë për një periudhë kohë edhe pjesë e politikës shqiptare. Mendoni të jeni sërish, të futeni sërish në politikë? Unë në fakt, them vërtet, as kam qenë dhe as kam dalë në njërë. Unë flas kur kam dëshirë të flas, kritikoj kur duhet, kritikoj atë që mendoj unë që ashtu si shikoni ju gjërat. Mund ta kem dhe gabim, po kritikoj atje ku mendoj që ja vlen të kritikoj. Nuk kam një kështu aspirat për politikën, e kam parë gjithmonë me distancë.
kam qenë aktiv për një periudhë kohe, sepse mendoj që qenë Cili do t'japi kontributin e tij. Qenë aktiv mund të bëjë një ndryshim dhe në fakt kam bërë disa ndryshime me atë përfshirjen time. Unë jam në një farë mënyre, duke qenë se kam një lloj pozicioni në institucionin shtetëror, jam i përfshirë në një farë mënyre, por nuk jam i verbuar në një farë mënyre nga politika, pra nuk e kam zgjedhur politikën për të bërë karrierë. Mendoj që karriera profesionale më bën mua ai që jam, nëse politika ka nevojë për mua, okay, nëse nuk ka asnjë problem. Për shembull, unë kam 20 vjet kontribut në trashëgiminë kulturore, mua nuk është se Ministria e Kulturës sot më pyet për ndonjë gjë për trashëgiminë, asnjëherë, s'ka pyet kur. Dhe nuk e kam problem, nuk e kam kështu në kuptimin që kështu se ngelet hatri për shkak s'është më problem fare, pse dikush mund di më shumë, s'ka asgjë të keqe. Kështu që nuk e kam zgjedhur me politikën. Unë për shembull shikoj shpesh herë politikanë të cilët në politikën kur janë dikush janë shumë aktiv, pastaj kur në një farë mënyre lihen jashtë apo për gjëra të ndryshme janë jashtë, po ti lësh në rrugë për shembull vetëm, nuk din ku të shkojnë. Mbeten aty. Ngelen s'kan ku shkojnë, pse? Sepse aty sipër ku kanë qenë ka çuar verbria politike, jo karriera e tyre profesioniste. Kështu që unë respektoj ata që janë profesionistë në karrierë, kërkojnë të kontribojnë, qofse shikojnë që për arsye ndryshme kanë vështirë të kontribojnë në pjesën e politikës, mund të kontribojnë shumë mirë në pjesën e tyre të karrierës, pra pjesën profesionale. Edhe mendoj që është shumë e rëndësishme edhe kjo anë, se sa ti je një ushtar i politikës, i cili ngre dorën, ul dorën dhe nuk ke ndonjë impakt në jetën e nuk ti pas një lloj kënaqësie në fundit. Jo, dikujt që ngre dorën, ul dorën mund t'japi kënaqësi, po nuk ka impakt. Qartë. Ka Auroni një ëndër të cilën nuk e ka realizuar ende dhe do të realizoj patjetër. Çdo njeri ka ëndrat e veta, ca realizojnë, ca nuk realizojnë. Po patjetër. Ka plot, kam bibliotekën plot me gjëra që duhet i botoj. Që do t'i bësh. Edhe që s'po i botoj dot. Kam nisur disa, si thua, para librash të fushave të ndryshme, për shembull, gjëra shumë interesante për historinë e Shqipërisë, në përgjithësi më të rritë shumë kontributi shqiptarëve në periudhën orientale, pra për 500 vjet të periudhës otomane, një periudhë që njihet shumë pak, se njeh fare. Po thuaj se e pa njohur. Njerëz të jashtëzakonshëm, personazhe të jashtëzakonshme, kontribute të jashtëzakonshme, të cilët me krenari kanë mbajtur emrin shqiptar, dhe kjo është shumë interesante, pra kanë kontribuar diku po me nën atë nofkën e shqiptarit. Kanë gjëra të cilat duhen sjell, për shembull tani po shkruaj diçka për një regjiment shqiptarësh të cilët kanë luftuar nën komandën e mbretit Henry VIII në Skoci, në 1450 can, kohën e Skënderbeut. Edhe një repart shumë interesant shqiptarësh që lufton në Skoci, mercenarë sigurisht. Pra ka që nuk dihen fare, po thua se këto të dhëna. Historia nuk i njeh. Patjetër. Këtë lloj kontributit të shqiptarëve deri në Skoci në mesjet. Është e panjohur fare. Ka shumë fusha të cilat unë kam dëshirë që vazhdoj të kontribuoj ose të jap ose të shkruaj ose të bëj. Me gjithë këto ngarkesa që keni, e gjeni kohën ndoshta për të marrë pak sa me veten për pak aktivitet sportiv, për diçka? Kur mundem, sigurisht shkoj bëj ecje, bëj në verë, bëj natë. Mundohem. Sepse zhytet janë pjesë e punës tuaj tashmë, që në një farë mënyrë janë dhe një aktivitet fizik brenda punës. Shiko, ajo është një periudhë caktuar në kohën e ekspeditave gjatë verës. Për të qenë shumë të ndershëm në këtë fushë, jo se ka zhytje shumë, sepse në përgjithësi ne bëjmë kërkimet nga robotët në anije, por ka dhe zhytje her pas here, ka dhe zhytje të ndryshme. Po jo. Ndoshta ndonjëherë nuk i rezistoni dot tundimit kur jeni në anije për të hedhur dhe për të zhytur sadopak. Patjetër, zhytjet janë gjë interesante. Mundohem të shkoj shumë në thellësia të vogla për arsye ndryshme, po aktivitet mundohem, yoga, mundohem. Auron, unë falenderoj vërtet shumë që pranove ftesën. Mendoj që të ketë qenë një kënaqësi për televizionistët edhe për mua personalisht ishte. Faleminderit. Të nderuar miq, kemi mbritur kështu në fund të emisionit edhe për këtë fundjavë. Falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Do të takohemi sërish fundjavën tjetër.